Zbulohet emri i ish agjentit të policisë i cili dyshohet se ka bashkëpunuar me grupin e trafikut të drogës që do të kryej me avionin që u bllokua në Divjak. Mësohet se bëhet fjalë për Mareglen Ymerajin, ish efektiv i antidrogës, i cili për shumë vite ka punuar në drejtorinë e policisë së Sarandës. Pak detaje ka për lajmin, por mësohet se Ymeraj deri në qershorin e vitit të shkuar ka qenë pjesë e antidrogës së Dibrës, por për shkak se nuk e ka pritur mirë këtë transferim dhe është larguar nga policia. Tashmë Mareglen Ymeraj është shpallur në kërkim nga Prokuroria e Krimeve të Rënda si personi implikuar në trafikimin e mbi 460 kg lëndë narkotike marijuan që u bllokua në Divjak. Dyshohet se Ymeraj për shkak edhe të informacioneve që dispononte si ish agjent antidroge po ndihmonte me të dhëna grupin e trafikut, të dhëna që do të rezultonin edhe me suksesin e trafikut drejt Italisë. Deri tani për ngjarjen e Divjakës janë arrestuar shtetasit Sajmir Bajrami, pilot italian Giorgio Riformato, Klevjol Ahmeti dhe Aurel Pupa.